vetëm turizmi bregdetar, por edhe ai malor dhe aventurës po zhvillohen me ritme të shpejta në Shqipëri. Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura ka hapur së fundmi dy tendera që përfshin përmirësimin e atraksioneve turistike siç janë Bovilla dhe Shtegu Thedh Valbon. Përveç pastrimit të shtigjeve dhe pajisjeve me tabela informuese, propozohet edhe vendosja e disa balkoneve panoramike. Në Bovill sugjerohet të ndërtohet një hapësirë posaçme për yoga në formën e balkonit prej druri. Sa kaq përgjatë këtyre shtigjeve pritet të vendosen struktura druri për qëndrinë dhe pushim, pasi sipas propozuesve është vënë re se një numër i madh turistësh kërkojnë vende rastësore për pushim. Kjo do të çojë në rritjen e numrit të vizitorëve vendas dhe të huaj, si dhe do të nxjidh zhvillimin e ekonomisë lokale dhe cilësinë e jetës së banorëve. Fondi limit për këto tendera ka kapur vlerën e 37.500.000 lekëve.